Trupi pajet i artistit të popullit Skënder Sallaku është sjell në familjen dhe është pritur nga familjarët në rreth orës 16 të ditës së sotme, ku po para ditën e sotme ai ndroi jetën në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, ku prej kohë është vuante nga një sëmundje e rëndë. Shuhet artisti popullit Skënder Sallaku, një prej ikonave të humorit shqiptar, ndroi jetë mëngjesin e sotëm në moshën 79 vjeçare, pasi vuante nga një sëmundje e rëndë. Skënder Sallaku kishte një karrierë artistike 60 vjeçare në skenë. Përveç çmimit artisti popullit, ai mbante edhe titullin artisti merituar dhe mirënjohja e qytetit. I lindur në 25 janar të vitit 1935 në Tiranë, ai mbaroi Institutin e Lartë të Kulturës Fizike Vojokushi dhe kreu 2 vjet specializim në akrobaci dhe humor në Kinë, pranë cirkut të Pekinit. Fillimisht filloi punë si profesionist në estradën e kufirit, më pas si klon akrobatik në cirk, duke dhënë një kontribut të papërsëritshëm në ecurinë e këtij profili sa të vështira që dhe të bukur. Ai vazhdoi paralelisht edhe në film, humor, dram. Gjatë karrierës së tij numëron shumë role në estradë dhe cirk, si dhe shfaqet edhe si autor skeçesh e parodish. Gjithashtu Sallaku është njohur edhe si kampion kombëtar në mundjen klasike. Homazhet në nderim të Skënder Sallaku do të mbahen ditën e mërkur, nga ora 10 deri në orën 12 në Teatrin Kombëtar, ndërsa më pas trupi i pajet i artistit të popullit do të përcillet për mbanesën e fundit në varrezat e Tufinës në Tiranë. Skënder Sallaku ishte i njohur për interpretimin e tij brillant në estradë dhe cirk. Për këtë ai do të mbahet mend mbase si aktori më i spikatur, pasi ka qenë mundës, pjesëtar i cirkut, humorist dhe pantonimist. Pjesën më të bukur të jetës Skënder Sallaku ja ka adhuruar skenës, humorit dhe estradës së Tiranës.